Një pushues kosovar mbeti i plagosur rënd pasi humbi kontrollin e motorçikletës me të cilën po ulltonte dhe u përplas me një shtyllë. Aksidenti ndodhi rreth mesnatës të së martës në rrugën kryesore të qytetit të Shëngjinit. I plagosuri u dërgua me urgjencë në spitalin rajonal të Lezhës, nga ku mësohet se ndodhet në gjendje të rënd për jetën, si pasojë plagëve të marra në disa pjesë të trupit. Shtetasi kosovar Shengyl Munishi, që mbeti i plagosur në këtë aksident, është rreth 37 vjeç dhe ishte bashkë me familjen me pushime në Shëngjin. Ndërkohë policia, e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti, që paraprakisht dyshohet të ketë ndodhur nga shpejtësia drejtuesit të motorçikletës.